Për disa ditë është ka startuar misioni arkeologjik italo-shqiptar në Hadrianopol, Antigone dhe Luginën e Drinosit. Misioni i 12 në 10 vitet e fundit drejtohet nga profesori italian Roberto Perna i Universitetit të Makeratës, Mendimës Dimitër Konti nga Instituti Arkeologjik i Tiranës, me mbështetjen e Ministrisë së Punëve të Jashtme të Italisë në bashkëpunim me Drejtorinë Rajonale të Monumenteve të Kulturës, Konsullatën Italiane në Vlorë dhe Gjirokastër. Në këtë mision marrin pjesë edhe studentë nga Universiteti i Prishtinës. Ermira Kresniqi, studente e arkeologjisë në Universitetin e Prishtinës, ndan për raport TV konsideratat për këtë mision. Është një eksperiencë jashtëzakonisht e rëndësishme për ne, pasi që kemi mësuar jashtëzakonisht shumë gjëra, kemi zbuluar shumë vende të ndryshme arkeologjike, kryesisht helenistike. Mendoj që kjo do të na shërbejë jashtëzakonisht shumë për të ardhmen time si një arkeologe e ardhshme. Sipas organizatorëve, misioni ka si qëllim realizimin e kërkimeve në territorin e Luginës së Drinosit. Objektivi është plotësimi i rilevimeve me përdorimin e remonte sensing përmes droneve në disa prej fortifikimeve të pranishme në Luginë, si Lebova, Lekli, Seloja, Melani, prej të cilave do të përdoren planimetri të reja dhe të përditësuara në publikimin e ardhshëm. Profesori italian Roberto Perna shprehet për Report TV se objektivi i këtij misioni të ri janë site të ndryshme arkeologjike në Luginën e Drinosit. Kemi eksploruar site mjaft të rëndësishme në Labov, Selo dhe në të gjithë Luginën e Drinos, dhe me këtë rast edhe Melanin, si një ndër sitet më të rëndësishme të Luginës. Në këtë sit, kemi kryer rivelime për të zbuluar planimetrin dhe karakteristikat të tjera mjaft të domosdoshme në këtë objekt bizantin. Bëhet fjalë për një punë me qëllim njohjen e siteve të pranishme në këtë zonë për të rindërtuar historinë në këtë Luginë, si dhe bëhet fjalë për teknika të reja të kërkimit arkeologjik dhe zbulimin e fakteve të reja arkeologjike. Një prej tyre është edhe Paleokastra, një projekt i ri të cilin e kemi në bashkëpunim me Institutin Arkeologjik, ku po zhvillojmë një fortifikim të hershëm roman. Kërkimet gjeofizike në site arkeologjike të Hadrianopolit dhe të Antigonez do të vijojnë deri në 5 gusht për të përmbyllur hartën topografike të dy qyteteve dhe në funksion të vazhdimësisë së grimimeve në vitet e ardhshme. Në Hadrianopol parashikohet të vazhdohet me restaurimet e strukturave të dalë në dritë dhe të nisura gjatë viteve të kaluar. Një objektiv tjetër është dhe vazhdimi i studimit të materialeve arkeologjike të nxjerra në dritë nga grimimet e kryer në vitet 2011-2016.